Po, Sosa. nëse shikojmë në historikun e këtij problemi, realisht vrejmë se problemi i veriut nuk është krijuar nga faktori shqiptar, ai është krijuar kryesisht nga faktori ndërkombëtar, duke pasur si shtys, domethënë Serbinë, dhe natyrisht që nga pas lufta apo marrëveshja Kumanovës është vendosur që pjesa vejore, si më thonë, bazuar edhe në librat e njerëzve më të fuqishëm, si më thonë, që kanë qenë pjesë diplomacisë dhe kreut ushtarak NATO-s në vitin 99-2000, të zonë, generali Wesley Clark ka një libër shumë mirë i cili njërysh njihet të bësh luftë moderne, ai shpjegon shumë qartë që veriu i Kosovës u lançon nga viti 99 ashtu si më thonë në përkujdesim pak që t'ju lejet një farë lloj si më grumbullimi serbëve të Kosovës për shkak të sigurisë tyne që ata kanë ditë, domethënë që pjesën jugore mund të jenë më pak sigurt dhe domethënë pjesa më e madhe serbëve janë grumbulluar në veriun e Kosovës dhe si e tillë ai shpjegon shumë qartë se kur janë vendos trupat e NATO-s në Kosovë, ne kemi vendosur një skicë në tavolinë dhe kemi pyetur këto 5 vendet më të fuqishme, si që është Amerika, Franca, Italia, Gjermania dhe të tjerët, se ku dëshirojnë të vendosim, dhe ai thot paraprakisht se kërkesa ime ka qenë bazuar në përvojën e keqe që kemi pasur në Bosnjë me serbët, që në veriun e Kosovës të vendosin trupat amerikane. Por thot fatkeqësisht nuk jam dëgjuar në atë kohë nga politika, veçanërisht nga sekretari i mbrojtjes zoti William Cohen, i cili ka qenë sekretari i mbrojtjes nga viti 97 deri në vitin 2001 në presidencën Clinton. Dhe si me thonë ai thot që më ka thonë generali Clark që detyra juaj e generali është vetëm të vendosni trupat amerikane, si me thonë, si thojmë në gjuhën popullore, pa thirrën kom, dhe në një vend i cili nuk ka pasur luftime midis shqiptarëve dhe shqiptarëve, ku se përpjesën se ku do të vendosen trupat në Kosovë, vendos politika, gjithsesi diplomacia, qoftë amerikane dhe evropiane në bashkëpunim sigurisht. Dhe aty thot i kompjuter gjermanët se ku dëshirojnë të vendosen, thot më një herë më ka përgjigjur zaventës generali NATO-s Naumann atku, që ne nuk mund të vendosim vetëm një pjesë ku faktikisht qeveriset nga serbët për shkak se nuk kemi pasur raporte të mira nga lufta e dytë botërore dhe nëse nuk na ndëgjojnë ne mund të shtim shumë lehtë mbi ta. Prandaj thotë që edhe italianët i kompjuter thotë ata kanë thonë se për ne nuk është problem, mund të vendosim çdo ndonjë pjesë të Kosovës, kemi raporte me të dyja palët të mira në konflikt që ndodhen qoftë me serbët apo shqiptarët. Në të njëjtën kohë kur i kompjuterët francezët më thonë thotë s'kan hezituar as pak që të vendosin pjesën veriore të Kosovës, dhe si më thonë edhe serbët si më thonë ju kanë besu pak më shumë francezëve nga këto vendet e NATO-s, kanë pasur si më thonë raporte pak më të mira qoftë edhe historike edhe politike, madje ai thotë zoti Clark që kemi nxënë gjatë luftës disa general duke shpionuar ndaj trupat serbe që kanë qenë pjesë e NATO-s, se ku do të vendosin direktivat. Prandaj po them edhe një herë që problemi i veriut të Kosovës nuk është problemi i krijuar nga shqiptarët, është problemi i krijuar nga vetë faktori ndërkombëtar dhe pastaj me kërkesën e serbëve dhe rozëve si duket, i mbështetur nga pak edhe nga francezët, sepse ju e dini që me zgjedhjen e presidentit Biden ai ka pasur një, si më thonën, kështu deklaratë publike në atë kohë që thotë se Kosova për momentin ka dy dokumente shumë të rëndësishme. Njëri është deklarata e pavarësisë që vlen për pjesën ku jetojnë shqiptarët, kurse për pjesën ku jetojnë serbët vlen rezoluta 1244 dhe përderisa nuk kemi një zgjedhje aktualisht, këto dy dokumente shërbejnë që të ketë domosdoshmë një dialog për të arritur qëllimi final i realizimit të pavarësisë së Kosovës. Ajo që sot po kërkojnë, si më thon serbët, krijimin e një asociacioni të komunave dhe në njëjtën kohë sigurisht që si problem për shqiptarët, sigurisht bashkësia ndërkombëtare do të jap aktualisht mundësinë e hapjes dhe antarësimit të plotë në gjitha organizatat ndërkombëtare.